A na ditë, vëllezër, krejt qëto muhabetet, shumica e muhabeteve tona, kena me pas që gabime kena pa. Shumica e angazhimeve tona ka me dalë atë ditë që gabime ke pas. O, këtë gabime angazhue. Apo, a e keni pa, vëllezër, njerëzit thonë, njeri ka nimi probleme. Tamam ta rroke një smuj, krejt nimi problemet i bahen një problem. E atë ditë në kiamet, krejt problemet e njerëzimit, miliarda njerëz, kanë m'u ba veç një problem. Cila është ajo? O Allah, mos na ban, mos na shtin n'xhehenem. Krejt qëto probleme çka ti zmadhon, se dunjaja do probleme, o gjo s'u bi mrina punë do gjo. Kur s'u bi mrina na meti na biti dunjaja. Po i kena zmadhu na gjërat. Se njeriu, vëllezër, i zmadhon gjërat. Se dunjaja e madhe në zemrat tona dhe të mëdha janë punët e dunjajës. Ata çka dunjan e kanë pas të vogël, punët e dunjajës. Janë kanë të vogla. E kanë vet një bedevi. Bedevi janë njerëz njerëz endacak që jetojnë nëpër shkretina. I ka bo mbi 120 vjet. Edhe kanë shku do njerëz me e vet se 120 vjet me jetu pa smuje, pa probleme, ka një mënyrë tjetër si e ka jetuar. Edhe i kanë thanë, qysh i ke bo 120 vjet këtë dunja? Ngase umeti Muhammed a.s. nuk e ka mesatar 120, domethënë janë jashtë raste të jashtëzakonshme. Ka thonë, qysh i ke bo 120 vjet këtë dunja? Ka thonë shumë thjesht. Ha, shumë thjesht. Veç me dy rregulla e kam jetu jetën. Veç me dy rregulla, jo tre, veç me dy. Ka thonë, ka thonë se dy rregulla. Çfarë dy rregulla? Ka thonë, kurrë s'e kum lodh kryen me punë të vogla. Rregulla parë. Me punë të vogla, s'mirrna. Çka diçka e imtë, çka s'ka vlerë, çka s'ka çmim, s'ja vlen me, me lodh kryen për ta. Ka thonë, kurrë s'e kum angazhu trunin me ta, s'e kum marrë nga zemrës. Ka thonë, rregulla e dytë, rregulla e parë, ma e met. Mos u angazho me gjërat e imta që s'kan peshë. Ka thonë rregulla e dytë. Ka thonë krejt çka ka të bëjë me dunjajën dhe qejfet e kësaj bote e vogël, e imtë. Dhe se shiko, shumica e njerëzve, për çka angazhohen? Pse pse ai stresat? Pse ai në depresion? Pse pse ai ngarkum? Mi thonë për shembull njërit, a be shumë kanë ngarkue? A thot, po be se tan natën pram një transmetim të Buhariut e lidhsha me të Muslimit. Jo, vëlla, s'e ka këtë gajle. Një ajet e pa lexu surën Ali Imran, ama masanej në surën Hud nuk nuk më isha, s'e ka këtë gajle. Çfarë ka gajle? Pasuri, botë, dunja. Andaj shiko vëllezër, njerëzit e thjesht e kanë jetu me rregulla të thjeshta. Mos u mirr me punë, mos i jap punëve të vogla çmim, Edhe ta di se punët e dunjajës janë të vogla. Punë e madhe vëllezër është puna me Zotin, punë e madhe Kur'ani, punë e madhe imani, punë e madhe nderi, punë e madhe ftyra, punë e madhe është jeta me Islam, puna e madhe që kena me vdek, Allah na mësoftë me iman, ja Rabbal Alamin. Qëto punë janë të mëdha. Gjërat tjera janë gjëra të vogla. Shkojnë njerëzit. Njerëzit vdesin vëllezër për ditë edhe kurkush nuk ja u ban, o ja ban muhabetin.